Rrugëtimi i gjatë dhe i vështirë me vuajtje dhe sakrifica e përcolli Kosovën deri në pavarësimin e saj. Për vite me radhë deri në qeshor të vitit 1999, qytetarët e saj vuajtën pasojat e pastrimit etnik nga regjimi serbi i Miloševićit. Prej 13 qeshorit të vitit 1999, kur forcat serbe u detyruan të largoheshin nga Kosova, vendi administrohej nga misioni i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, UMNIK, dhe institucioneve të qeverisë së Kosovës, ku vendi presidenti dhe qeveria. Në nëntor të vitit 2005 nisi zyrtarisht procesi për statusin përfundimtar të Kosovës, pas konsultimeve gjithëpërfshirëse më dyshkurt të vitit 2007, i dërguari special ndërkombëtar për statusin e Kosovës, Marti Atisari, dorëzoi propozimin e tij në Prishtinë dhe Beograd për pavarësinë e kushtëzuar të Kosovës, hapësirësoi drejt krijimit të shtetit pavarur. Pasi u mbajtën disa raunde bisedimesh, Kosova u shpallë pavarur më 17 shkurt të vitit 2008 në një seancë të jashtëzakonshme të Kuvendit të Kosovës, ku merrnin pjesë 109 nga gjithsej 120 deputet. Deputetët e komunitetit serb nuk kishin të pranishëm në seancë. Deklarata e pavarësisë e lexoi kryeministri i atërshëm i Kosovës, Hashim Thaçi. Ishte ajo deklarata e pavarësisë së shtetit më të ri në botë, të para që nënshkruan deklaratën e pavarësisë së Kosovës, ishin presidenti Fatmir Sejdiu, kryetari i Kuvendit Jakup Krasnishi, si dhe kryeministri i vendit Hashim Thaçi. Shtetet e para që njohën Kosovën si shtet pas shpalljes së pavarësisë ishin Costa Rica, SBA, Franca, Afganistani, Shqipëria, Turqia, Britania e Madhe, ndërsa aktualisht vendi ka 117 njoje. Polishmëria e shpalljes së pavarësisë së Kosovës për një kohë ka qenë temë diskutueshme. Serbia, duke kundërshtuar deklaratën e pavarësisë së Kosovës, kërkon të vlerësimin e vlefshmërisë ndërkombëtare dhe mbështetje për pozicionin e saj, gjë se deklarata e pavarësisë së Kosovës ishte e balishme. Në vazhdimin e kësaj ecurie në tetor të vitit 2008, Serbia kërkoi një opinion këshillues nga Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë. Më 22 korrik të vitit 2010, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë përmes një vendimi këshilltënës rikonfirmoi se deklarata e pavarësisë së Kosovës nuk ka shkelur asnjë në ligjin ndërkombëtar. E sot Kosova feston plot 16 vjet pavarësi. Megjithatë, sfidë për konsolidimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare mbetet dialogu me Serbinë. Në vitin 2010, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi rezolutën e sponsorizuar nga 27 vende të atërshme të Bashkimit Evropian, e cila hapi rrugë për fillimin e dialogut Kosovë-Serbi, të lecuar nga BE-ja me qëllim të paqes, sigurisë dhe stabilitetit. Sidoqoftë, edhe pse në fillim u paralajmërua që Kosova do të bisedojë me Serbinë vetëm për çështje teknike, të cilat janë udhëhequr nga ekipet teknike të dyja shteteve, në fund të vitit 2012, krahas bisedimeve teknike filluan dhe bisedime në nivel politik për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Deri tani janë arritur 28 marrëveshje ndërmjet dy vendeve, përfshirë ato të arritur më 27 shkurt të vitit 2023 në Bruksel dhe aneksin e zbatimit të saj më 18 mars, të bëhet i vitin ohor. Në shumë raporte dhe analiza të shoqërisë civile në Kosovë potencohet se zbatimi i marrëveshjeve nuk ka qenë i kënaqshëm, duke u nisur nga vetë natyra e marrëveshjeve si dhe mosgatishmëria e Serbisë për t'i zbatuar ato. Ndërkaq, elementi veçantë në këto marrëveshje është karakterizuar dy kuptimësia konstruktive ose ambiguiteti. Metodë kjo për t'u përshtatur qëndrimit të palëve dhe statusit të Kosovës. Aktualisht në Kosovë është në pushtet kryeministri Albin Kurti, i cili ka fituar mbi 50% të votave në zgjedhjet e vitit 2021. Ndërkaq, prej pavarësisë tutje kanë udhëhequr me vendin 6 qeveri të ndryshme. Orientimi Kosovës është për integrim të plotë në Bashkimin Evropian. Në dhjetor të vitit 2022, Kosova ka dorëzuar aplikacionin për marrjen e statusit vend kandidat, mirëpo njëjti ende nuk është shërtuar nga BE-ja. Pas 12 viteve prej kur kishte pranuar udhëfyesin për liberalizim të vizave prej janarit të këtij viti, qytetarët e Kosovës mund të udhëtojnë të lirshëm në vendet e Bashkimit Evropian, pasi është hequr regjimi i vizave. Në anën tjetër, Kosova në vitin 2022 ka aplikuar dhe për anëtarësim në Këshillin e Evropës, proces ky i cili po vazhdon ende. Viti 2023 ishte situatë mjaft e vështirë për vendin pas sulmit terrorist serb në veri, ku mbeti vrarë një polic i Kosovës dhe u plagosën disa të tjerë, kurse me kërkesën e shtensionimit situatës atje, Bashkia Ndërkombëtare vendosi sanksione ndaj vendit tonë, të cilat ende po vazhdojnë. Kosova aktualisht po përballet me presion ndërkombëtar për shtyrje të vendimit të BSHK-s për rregulloren, e cila nënvizon se vetëm moneda euro mund të përdoret për qëllim të pagesave brenda Kosovës.